Për 3 orë opozita drejtuar nga Sali Berisha dhe Ilir Meta, të mbështetur nga mira qytetar, kanë protestuar në kryeqytet kundër qeverisjes së Edi Ramës. Fjalimet e Metës dhe Berishës ishin në të njëjtën linjë që Rama duhet të shkojë në burg pasi ka vjedhur shqiptarë dhe I ka detyruar ata të largohen jashtë shtetit, e për këtë simbolik kishte një gomone me vete. Demokracia është në veprim. Nuk ka më gjumë. Një popull që flet demokracisë zgjohet diktaturë. Meta dhe Berisha ishin dy të fundi që u ngjitën në podium të vendosur përballë kryeministrisë. Ish presidenti përsëriti akuzat e bëra në çdo dalje publike që nga inceneratorët e deri tek shpopullimi shqiptarve, dhjedhja e energjisë apo sulmet për drejtësinë. Edi Rama, monizmin tënd do të arkivojmë së bashku me ty, por ti, ashtu si që shton ky shesh, e ke vendin në burg. Dhe në regjim special, dhe atje do të çojmë. Sot, traktori, e ndjek, këtë miting të fitores, të triumfit, të lirisë, të demokracisë, të shqiptarizmit. Nga qarteri luksos dhe I palishëm, dhe shumë shpet, do tjetë për para drejtësisë, si pas ligje ti, si pas firmave të hedhur vet nga I. Shtëpia e tyre nuk është Shqipëria, por janë offshoret ku kanë fshehur lekët tuaja dhe gjithë shqiptarve në nemin e tyre, të afërmit e tyre, të miqve tyre. Fjala juaj është ligj, fjala juaj është urdhër për veprim, fjala juaj është mision. Së bashku me Partinë Demokratike, kemi firmosur një marrëveshje historike për të dhënë shqiptarve njëherë për gjithmonë të gjithë fuqinë për të qenë zot të vendit ton referendumin. Nga ana tjetër, Sali Berisha ju drejtua Amerikës, por edhe Bashkimit Evropian që të mos mbështes më kreun e qeverisë. Berisha tha se Rama është armik I votës së lirë, ndërsa paralajmëroi se nuk do të ketë stabilitet pa votën e lirë. Mos mbështesni regjimin e Edi Ramës, sepse Edi Rama është armik I votës së lirë të shqiptarve. Duhet t'u deklaroj se Shqipëria s'do të ketë kur stabilitet pa votën e lirë të qytetarëve shqiptarë. Në fund të protestës u ndezën qirin në shkallët e kryeministrisë një përkujtim për të rinë që humbën jetën nga dhuna e policisë së shtetit, teksa nuk munguan incidentet.